Po Lilo, tani ti ke ardhur nga Durrësi edhe vjen një kujtimi, apo? Po, me pak. Ç'a bën tani me këtë? Se e posh këtë procesin e posh atje. Pse këtë makinerinë, se do të me këtë do të me provu kështu. Kujtimin e kemi mu këtë verë. Mundohem. Tashi, ky procesi- gjithmonë nga pak se Ky procesi tani, si quhet ky procesi? Zhvulosja. Zhvulosja. Po. Sepse bletët e kanë vulos, Po. edhe Lili i zhvulos. Gati për centrifug. Pra ti e do bë gati këtë për centrifug. Po. Kjo është pjesa këtu, si quhet kjo pjesa? Dylli, hojë, që heqim nga. Po kanë mjalë dhe ato, ha? Po, e kulloj në anësh, e kanë rrjetë. Ja, shisi është. E edhe shumë i pastër Lil. Se ju gratë e keni merak edhe ti e pastërtie. Normal. Jo mjalti i pastër, shisi është më e. Ju që hani mjaltin e Kujtim Javët, shi që mjalti keni, shif një pak e projektun, procesin e parë, pra filloj tani kur kaloj në centrifug.